Greko do të dalin në referendum më 5 korrik për të vendosur nëse do të pranojnë ose jo kushtet e ofruara nga kreditorët në këmbim të një marrëveshjeje të rendihme. Parlamenti miratoi kërkesën e kryeministrit Alexis Tsipras për mbajtjen e referendumit me votat e 178 deputetëve nga radhët e Sirizas, grekëve të pavarur dhe agimitar. 120 ligjvënës të opozitës e kundërshtuan mbajtjen e tij. Përpara votimit kryeministri Tsipras argumentoi apelin për të thënë jo ofertës së partnerëve ndërkombëtar. Jam i vetëdijshëm se populli grek do t'i thotë jo ultimatumit të kreditorëve të Bashkimit Evropian dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar. Referendumi nuk është përpjekje për ndarje me Europën, por ndarje me praktikat që janë fyese për ne. Momenti i së vërtetës erdhi, momenti për të treguar se Greqia nuk do të dorëzohet. Nuk pranuam të pranojmë vdekjen e lehtë të ekonomisë greke, por kemi vullnetin për gjetjen e një zgjidhje për çdo rast. Greqia nuk është thjesht një turiste në BE, por antare me dinjitet dhe të drejta me vendet e tjera. Pavarësisht apeleve të Tsipras, sondazhet e para tregojnë se shumica e popullsisë mbështet një plan të rikufizimesh në këmbim të ndihmave ekonomike. Por referendumi mbahet pas 30 qershorit, ditë kur skadon afati për shlyerjen e borxheve ndaj FMN-s. Ndërkaq Banka Qendrore Europiane pritet të ndërpresë kredinë e emergjencës për bankat greke, të cilat nga e hëna do ta gjejnë veten në një situatë serioze. Kjo lëvizje mund të detyrojë Greqinë ta shpallë të hënën ditë pushimi për bankat, ndërsa pritet vendosja e sistemit të kontrollit të kapitaleve. Kjo do të thotë se do të ketë kufizime në tërheqjen e parave nga bankat, edhe pse më herët qeveria kishte thënë se nuk dëshironte vendosjen e këtyre kontrolleve. Javët e fundit grekët kanë tërhequr nga bankat miliarda euro dhe në bankomate janë shënuar rradhë të gjata. Fundi i huasë e emergjencës nga Banka Qendrore Europiane do të thotë dalje nga eurozona.